Një 36 vjeçar nga Korça është përballur me kërcënimin e ish-kunatit të tij, një oficer policie i cili sipas Mitrush Çipit nuk ka nguruar ta kërcënojë atë dhe me armë. Mitrush Çipi tregon se si ish-kunati i tij Agustin Çinari, me detyrë oficeri policisë, një ditë më parë i ka bllokuar rrugën duke e kërcënuar. Isha bashkë me një shokun tim, me makinën time, me një makinë me një shokun tim. Sa largohemi qatje, nuk kaluan 2 minuta, sa dolë rruga shumë e keqe, sa dalim në mes të fshatit, që kalon 2-3 minuta të tjera. Na parakalon një makinë e bardhë me targa Devollit. Në kohë që ma kalonin arri për bri, për 4-5 metra, 4-5-6 metra një diçka e këtij. Na shikon me vëmendje kshu kush ishte dhe kur kemi dalë fare në dalje të fshatit, na e pret rrugën, për këtë kshu hap edhe një derë për të bllokuar derën fare. Pas që ishte ish-kunati im, oficer policie, Agustin Çinari. Del nga makina dhe i thash shokut tim, po mbajmë ose na ka ngrënë shpirtin të rjetën, çfarë do ky, thash unë, ku të vej, le të vej, thash. Në momentin që vëmë kështu, e mban makinën, shoku im. Kur e mban makinën, e shikon që në këtë pozicion, këtu, në pozicion të prirët, e pash që kishte armë, pistoletin. Dhe i them shokut, ce ka armë. Makina, fatmirësisht makina ishte një makinë e vogël, ishte shumë makinë e vogël, fatmirësisht që kishte rrugë, me milimetra e ndamë, si këtë rande, kemi ecur. Ecë me shpejtësi derisa arritëm në komisariat i Pavgradecit. Si mund të ekzistojë në polici një oficer policie që i drejton armën një personi për herë të katërt? 36 vjeçari Çipi bën apel drejtuesve më të lartë të policisë së shtetit të marrin masa ndaj punonjësve të tyre, pasi ai ndjehej i rrezikuar teksa po përballej me kërcënimin e ish-kunatit polic për të disatën herë.